është një ritual i përdorur edhe në seancat e mbarshme. Do t'ju lutesha, koleg të opozitës, të ruani qetësinë dhe të ndiqni procedurat parlamentare. Sigurisht që kjo është në vullnetin tuaj politik, kështu që për të vendosur situatën normale në seancë, dhe pritet seanca me kërkesën dhe lutjen e kolegëve të opozitës të ulen në karriket e tyre dhe të ndjekin procedurat parlamentare sipas rregullave që ka çdo kuvend demokratik në botë. Do pritet seanca.